Prokuroria e posaçme ka mbyllur hetimet për dosjen Partizani dhe ka nisur procesin e njohjes së të akuzuarve, me dosjen dhe akuzat e ngritura ndaj tyre. Të banderurit janë ftuar të paraqiten në SPAK për të firmosur mbylljen e hetimeve. Mbrojtja ligjore e Jamar Bërmalltesit dhe Sali Berishës do të paraqiten ditën e mërkurë për të kryer këtë akt procedural. Së bashku me mbylljen e hetimeve, të banderurit do të marrin dhe aktet përfundimtare në lidhje me akuzat që janë ngritur ndaj tyre nga struktura e posaçme. Në 11 shtator, SPAK i komunikoi Berishës akuzën korrupsion pasiv, ndërsa dhëndri të tij Jamar Bërmalltesi korrupsion aktiv dhe pastrim parash. Një ditë më vonë, dyert e SPAK u thirrën biznesmeni Fatmir Bektashi, të cilit ju komunikua akuza korrupsion aktiv dhe pastrim parash. Akuza e pastrimit parave ju komunikua dhe Gjimi Begeja, si dhe financiere Sandja Pustina. Afati i fundit i SPAK për mbyllen e hetimeve për privatizimin e ish klubit sportiv Partizani, ishte data 2 tetor. Hetimet për këtë çështje nisën 4 vite më parë, pas kallëzimit të depozituar nga Taulant Balla. Ish kryeministri Berisha dhe dhëndri i tij hedhin poshtë akuzat, duke konsideruar dosjen si të manipuluar me prova dhe akuzat të sforcuara që janë nxitur politikisht.